Ora ka kalu 12 i natës. Jam kompleks dëshmorëve. Këta me këta ka mirë se këta as folin, as bëjnë keq, as. Pishet që i kom mbjellë këtu. Duhet një ujit për gjinë tjerë se na ko kënë zonë, për kënë rritë, në rritë valla. Dhe pse më janë pranverë problem. Më janë vjeshtë, masë të loshë. Ja, shë kjo, Marok. A ku da marrë një punë nuk i dona. Si vjetë. Qështu e kom të më vazhdojnë punë të mija se këtu ka lloj lloj ide, ka të meqëm, ka budallë, ka të mirë, ka të këqi, ka që kur një ditë se kanë hup për fshat ose për naj çështje kombëtare, një ditë, një ditë, një ditë, as një orë se kanë hup, më të zonshmit janë. Në edhe për këtë kompleks, U ngajt unë e Kadri Bellova, tjetri e tjetri, mos i kish pas disa njerëz krupsha, as kjo s'ish rregullu. Po pikërisht ata që s'bojnë, ata flasin ma shumë. Jo, bravo, jo, ame, jo, këne, fjalë trasin. Secili me shku në bankë, jo s'ki nevojë me shku në bankë hiq, tash pi telefonit i bëjsh. Ka 5 euro mi qitë për shembull ka 10, mi pas edhe një 4-5 punëtor, i edhe sa punë krysh në fshat. Sa do fshati, sa do. Mjafton veç rrjete sociale se ja kom postu. Kom video kur kem organizu edhe pa rregullu varrezët mi pastru e mi mrejt se qenë kon këtu e Avdylin pushim verës ka qenë vjet i ka marrë pipët i ka lëshu në varreza. Dhe menojnë pushim ka ardhë njeri angazhohet se dikush e na përfush tash t'i ndrru pipët t'i ujit unë jam këtu. Shtë tani hapi nali komente se s'më t'i bëroj, ka shumë të padishëm. Ka shumë të padishëm, rrinë, kafe, folin, pa do të mirë, të përkrajnë, të japin motiv. Hajde, ko ka qelë fondi si vjetë. E qysh punova unë qësa vjetë për katun pa fond hiq. 16 vjetë edhe fëmija shka ju lenë perëndim i ka lidh fshati që i ka këqyrë postimet. Në perëndim e ju le djali u rrit që nipim si sajës më leme unë i dit, djali Astritit e sa ka si ai, krejt faqja fshatit i kam ledh. I dini shoj njerëz të këtushë se shojnë fshatin. Shka duhet me bo tjetër? Këtu edhe xhamien me kap në krah me hec, si o bjen disave tamon. Një njerëz të këqij. Qëto së një dëroj, tani ku të dalin e ku të folin hec, i bo në isa në herë jo, ik. E, ata që kanë bo qenazimi, për shembull, çdo vit, çdo vit e ka pastru aty që kam jënë bajt, ka dalë në varreza, ka pastru. Që shënë varrezët, para 4-5 vite u varros, Sali Shala, plot njerëz ka pas në varrim. Kanë kalu pas, e vinë vizitor pi Anglijës, pi Amerikës, pi Zvicrës, pi Gjermanijës, 240 vjet vranë i ki, t'i gjojnë varrezët në bërllok, në betorina, a s'është marra, edhe tani thënë që me shka po mirë, ti normal që mirë na. Po s'jo marrë sot, se më konë t'isha marrë vesh sot. Muze, kur ka ardhë, pytni Tahir Latifin me Arsim Canollin, s'pare më kanë taku mua. Qysh m'ja bo, qysh m'ja nis, selamien e tjetër me. Janë disa persona këtu që angazhohen. Kryta dhe ty. Edhe qështu. Sa eri kom lonë fëmijën unë e vetë për kruqe, në sa ngjarje kom marrë pjesë, sa milion punë kom kry indirekt. Në prapaskenë. Po këtu, kur des njeri e bojnë të mirë. Ku ka pas problema dhe Ukshin Hoti, s'po flas për tjerë. Një qështu. Me shku me nalë që të shuin edhe u kry. Kati jonë e kem ujin e fushës Trabenicit, e pagujnë me hektar, 4 muj ditë, nëse nalë ujin hiq, veç ujit, në fund të pagush, kush se pagun e qojnë për mbarus, a punon tokën, a se punon tokën, nuk ju intereson, e shimi.